Mbesim edhe më tej në këtë temë, ndihmës sekretari amerikan i shtetit për Evropën dhe Eurazin, James O'Brien, tha dje se rruga përpara për Kosovën dhe Serbinë drejt integrimeve europiane është vetëm duke zbatuar marrëveshjen bazë dhe të arritur mes dy vendeve vitin e kaluar për të biseduar për mesazhet e zyrtarit të lartë amerikan James O'Brien, flasim tani drejt për drejt me nën kryetaren e PDK-s Mimoza Ahmetaj. Përshëndetje, zonja Ahmetaj, fillimisht falenderoj për gatishmërinë që t'jeni me shikuesit tonë. Përshëndetje edhe për juve. Atëherë, si e vlerësoni vizitën e ndihmës sekretarit amerikan O'Brien në Kosovë dhe Serbi? Atëherë, është me të vërtetë privilegj që në këtë kohë kur skena politike në Kosovë është ekstremisht e polarizuar, raportet ndërpersonale, ndërpartijake, për më tepër Kosova është e asaruar dhe diametralisht e kundërt me të gjitha veprimet që i bën me partnerët tonë në përbotë. Vizita e Zotit O'Brien e tregon edhe njerë për kushtimin dhe vendosmërinë e Shtetet të Bashkuara të Amerikës, që si shteti cili e ka ndihmuar Kosovën në gjitha proceset e veta të vazhdoj dhe ta mbështes. Kjo më tepër për popullatën e Kosovës, se sa për leadershipin politik që Kosova e ka. Në një ditë kur sot në Izrael qëndron sekretari Blinken, ndërka që ditë më parë ishte në Berlin, presidenti Biden dhe bota është e glabruar nga krizat e mëdha, luftrat e mëdha dhe rreziqet për shpërndarjen e tyre masive në përbot, Zoti O'Brien e viziton Kosovën dhe e viziton Serbinë për të përquar mesazhin edhe njëherë që Shtetet e Bashkuara janë pro gjetjes së një solucioni, një zgjedhje e cila përfundimisht do t'i jep fund konflikteve të hapura në mes të Kosovës dhe Serbisë. Në të vërtetë vizitat e tij të një pasnjëshme e kam pas këtë qëllim, por kemi qenë ne ata, më saktë Zoti Kurti, i cili me politikën e tij miope nuk ka arrit ta kuptoj gjeopolitikën dhe rrethanat të cilat po ndryshojnë në vazhdimsi në përbotë dhe ka sjell Kosovën në një pikë që ne sot pas kësaj kohe si populli më pro-amerikan dhe i orientuar pro domethënë politikave euroatlantike jemi në sanksione dhe të anashkaluar në tërsi. Qëtë vizitën e Zotit O'Brien do të përmbledhja me një tokë fjallësh që është që diçka që aje ka kërkuar nga ne, që të ketë harmonizim të veprimeve me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të ketë avancim të gjitha proceseve dhe maksimalizim të kohës në mënyrë që ne në asnjë moment të mos i befasojmë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës me politika dhe veprimet e tona që shpeshherë kemi ditë të bëjmë dhe që kemi sjellë veten në këtë pikë ku jemi tani. Po, zonja Ahmetaj, mesazhi kryesor cilën e dëgjuam ishte që Kosova dhe Serbia të zbatojnë në marrëveshjen bazë Brukselit. Aja tha se Kosova duhet të dërgoj draftin e asociacionit në kushtetuese duke potencuar se Kosova duhet të përcaktohet tani për të ardhmën e vetë në këtë kohë si që tha tranzicionës që po ndodhin për shkak të zgjedhjeve që mbajten në BE dhe atyre që do të mbahen në SHBA. E shihni ju këtë si kërkesë të administratës Biden që ky draft të dërgohet në kushtetuese para ndryrimit të administratës në Shtetet e Bashkuara? Në të vërtet, kjo ka qenë kërkesa e vazhdushme. Ju e dini që nga koha kur është arritë marveshja, Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë insistuar që kjo marveshje të procedohet më tutje në gjykatën kushtetuese, por reziston një gjë, që marveshja e tjilë e Brukselit nuk e përmban në vete më opinionin ligjor të gjykatës kushtetuese, pra në aspektin ligjor, një gjë e tjilë tani për tani është e pa mundur. Dhe e dyta, ne jemi në një periudhë parazgjedhore dhe sigurisht që dërgimi i statutit të asociacionit në gjykatë do të nënkuptonte që kjo do t'i fakturohej Zotit Kurti me zgjedhjet. Prandaj ai do të bën çmos që këtë ta prolongoj dhe ta shtyj deri pas zgjedhjeve të nënshkurtit në mënyrë që pastaj të jenë të krijojnë rrethana të tjera dhe të mendoj deri në atë kohë se si ta zgjedh problemin. Një gjë është shumë e qartë që ne mund ta shtym këtë
për një kohë, por ajo do të mbetet, ajo është obligim ndërkombëtar i Kosovës, për të cilin Zoti Kurti është pajtuar dhe herë gavon do duhet të implementohet. Argumenti që në vazhdimsi e dëgjojmë nga eksponentët e tij është se ata presin që edhe Vučići ta nënshkruaj marrëveshjen në mënyrë që të procedohet më tutje. Një gjë është e qartë, që e nënshkruar apo jo për Bashkimin Evropian dhe për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, marrëveshja e arritur në Bruxelles dhe aneksi në Ohër janë ligjërisht të obligueshme me vetë faktin që Bashkimi Evropian e ka inkorporuar marrëveshjen në kornizën negociuese të Serbisë, do të thënë është bazament, është diçka që Serbia nuk mund ta anashkalon, është pjesë e negociatave të saj. Për antarësim në BE e konfirmon edhe njëherë që ajo është pjesë e saj. Të kërkimi i nënshkrimit të marrëveshjes së tillë është më tepër shkas se sa shkaku i vërtet të cilin Zoti Kurti e përdor në këtë kohë. Por nëse situata mbetet ashtu siç është tani, a mund të ndryshoj qasja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës ndaj Kosovës nëse në administratën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës rikthehet ish presidenti Donald Trump? Ne kemi edhe njëherë po e përsëris, marrëveshja e tillë e arritur është ligjërisht obligative. Pavarësisht kush do të vijë në pushtet, një gjë është shumë e sigurt se ne nuk mund t'i ikim asaj marrëveshje. Do të thënë, aty kanë qenë sistem garantues, edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe Bashkimi Evropian, dhe janë pajtuar në Ohër, dhe kthim pa prapan nuk do të ketë. Do të thënë, kjo është më tepër se e qartë. Për më tepër, politika e Shteteve të Bashkuara të Amerikës nuk bën dallime dhe nuk bën ndryshime rapide në politikën e saj. Kudo që vjen në shtëpinë e bardhë, ata e vazhdojnë politikën aty ku paraprakisht qeveria paraprake e kalon. Zoti zyrtari i lartë, në fakt O'Brien, duke folur për asociacionin, tha se nuk nënkupton që do të ketë nivel të rritë të qeverisjes, por duhet jetë një platformë ku komunat do të shkëmbejnë përvojat e tyre, pastaj, si shta, në Evropë ekzistojnë rreth 400 asociacionet të tila, por me sa kemi dëgjuar edhe nga njës të kushtetutës, asociacioni apo drafti asociacionit i prezentuar nga BOE-a rrezikon shtetësinë e Kosovës. Ju si e shihni? Absolutisht po. Unë e përmenda edhe më herët që marrëveshja e fundit e arritur e përmban edhe gjykatën e arbitrazhit, po ashtu e përmban edhe rezolutën 1244 dhe këto janë dy elementet të cilat dhe jep mandat ekzekutiv asociacionit si tillë. Ideja që të dërkohet në gjykatë kushtetuese, do me të është pikrisht tu, sepse do të kërkohet një opinion ligjor nga gjykata kushtetuese, ashtu si që është kërkuar me marrëveshjen e vitit 2015, dhe opinionet, qëndrimet e gjykatës kushtetuese, pastaj do të inkorporoheshin në këtë marrëveshje. Patkeqësia është që marrëveshja e arritur tani as gjykatën kushtetuese nuk e ka në përbërjen e saj. Tani, kjo është situata në cilën ne gjendemi. Mbetet të shihet se dhe të kuptohet se çka në të vërtet Zoti O'Brien ka biseduar me Zotin Kurti, pasi ai në disa momenti referohet si do të thënë komunikimi që e ka pasë të brendshëm si diçka për të cilën Zoti Kurti është i vetëdijshëm, me ka kuptuar, e din pa dën, polësi, do me dhënë është, janë debate në katër sy dhe diskutimin në katër sy për të cilat ata më mirë se gjithë të tjerët ne mund të adim se për çka është folë. Për marrëveshja si e tillë, ajo që është tani për tani, sigurisht që i përmban gjitha këto komponente të cilat unë i përmenda. Zja Metaj, deri sa kjo marrëveshje, si ishtë thonë edhe ju, mbetet obligative për Kosovën, si do t'i qaset PDK-ja asociacionit, nëse do t'jetë në qeveri pas zgjedhjeve të ardhshme? Si do të zgjidhni këtë problem? PDK asnjëherë nuk i ka ikë dialogut dhe përgjegjësive të cilat i ka marrë, por në bashk në kontinuitet gjatë gjitha negociatave që ne i kemi pas dhe që ju jeni të vetëdijshëm, kemi pas të inkorporuara dhe bashkëpunimin e të gjithave partive opozitare dhe çdo herë një përfaqësues i partive opozitare ka qenë pjesë e negociatave në Bruxelles. Dhe me të dialogu si i tillë ka pas shtrirje të tërë në gjitha institucionet tona,
Ka pas ju dhe ju kujtohet edhe marrëshja e vitit 2013 që është ratifikuar në Parlamentin e Kosovës, pra jemi munduar që në të gjitha aspektet të involvojmë institucionet relevante, të cilat kanë marrë përgjegjësim për komentet, opinionet, qëndrimet, negociatat. Dhe si të tillë dhe është diskutuar vazhdimsi edhe në Parlament me vetë faktin që marrëshja edhe është ratifikuar në Parlament. Ne vazhdojmë të mbesim pranë qëndrimit që Kosova duhet të shfrytëzojë dialogun si instrument për të arritur objektivat e veta, që është konsolidimi i shtetit, antarësimi në organizata ndërkombëtare, pastaj vazhdimi edhe me njohjet nga 5 shtetet brenda BE-s e të tjera, dhe ne sigurisht që do ta rishikojmë marrëveshjen dhe do të shohim se cilat janë mundësitë që ato kompetenca, sidomos aty ku ta është gjykata e arbitrazhit të rezoluta, të shikohet mundësia që një gjë e tillë të mos lihet si pjesë e kësaj marrëveshje, sepse sigurisht ne do ta paguajmë fakturën, më saktë Kosova do ta paguajë fakturën të armë. Ahmetaj, në takimin e djeshëm Kurti O'Brien u tha se është diskutuar edhe për dorëzimin e Radojçiçit dhe të akuzuarve të tjerë në rastin Banjska. A po shtrohet trysni i mjaftueshëm nga bashkësia ndërkombëtare ndaj Serbisë që ata të mbahen përgjegjës si po shihni këtë proces? Atëherë unë do doja ta dëgjoja më tepër nga zoti Kurti se si është dorëzimin e Radojçiçit, për faktin që pikërisht ka qenë policia e cila i ka vënë në shënjestër, dhe me të sulmuesit dhe terroristët të cilët e kanë sinuar integritetin e Kosovës, por në anën tjetër, ne kemi pa që me marrëveshje politike janë lejuar që grupi Radojçiçit dhe kriminalët tjerë të largohen nga Kosova. Prandaj bëhet them, do doja shumë nga zoti Kurti ta ndigjoj se cili është versioni dhe si e sheh ai dorëzimin për më tepër për faktin që Serbia nuk i njeh institucionet tona. Tani, nëse zoti Kurti është i aftë që në bashkëpunim me shtetet tona partnere, me cilat ai është në raporte të polarizuara tashmë, ka rrit të bindë dhe mekanismat e siguris, mekanismat si që të ulex në Kosovë, apo të tjerat ti bë në levise që ato ta dorëzojnë Radojçiçin të akten në Kosovë për të gjykuar. Dhe ndimës sekretari Amerikani shtetit duke folur edhe për raportet e Kosovës me Shëban, tha se her pas here kanë mos pajtime, por që si pas ti kjo ndodhë mes miqve. Si e komentoni këtë deklarat, a do të thotë kjo se raportet me gjithatë janë të mira me Shëban? Në të vërtetë ai jep dy deklarata të ndryshme, me ato që i thot në Serbi, në vizitën e Beograd, dhe ato të cilat ne i dëgjuam, në Kosovë janë në tone pak më të zbutura, sepse ai e përmend në Serbi raportet dhe pikërisht këto raporte të brishta të them, të polarizuara që e kanë qenë Kosovën tek edhe fakti që nuk arritëm të bëhemi shtet antar në Këshillin e Evropës. Pikrisht ishin këto raporte që e prodhuan një rezultat të tillë dhe shtetet e rëndësishme brenda Këshillit të Evropës nuk e përkrahën Kosovën. Dhe sigurisht që mund të thuhet, mund të zbutet toni dhe në diplomaci një gjë e tillë edhe përdoret, por argumentet janë më tepër se sa të dukshme. Kosova pikrisht për shkak të politikave të tilla që larguar edhe nga Defender 24, dhe me të në trupat e FSK-s nga ushtrimet ushtarake, Kosova u la jashtë Këshillit të Evropës, Kosova u kërcënua një kohë kur ne ishim në fazën e fundit para marrjes së liberalizimit të vizave, u kërcënua se do të pezullohet edhe çështja e liberalizimit të vizave dhe së fundmi e patëm edhe situatën e procesit të Berlinit kur pikrisht për shkak të kryenecisë dhe veprimeve të matura dhe të pakoordinuara dhe befasnive që ne dim t'i sjellim para, do të thënë partnerve tonë, u kërcënua se do të largohet edhe nga procesi i Berlinit. Ne mund të themi që kemi raportet më të zbutura, por realiteti e tregon komplet një situatë tjetër. Dhe një pyetje të fundit,
të enjtën do të mbahet në fakt takimi i radhës në nivel kryenegociatorësh në Bruksel, a prisni ndonjë përparim apo jo? Druaj se nuk do të ketë përparime të tilla për faktin që e përmenda edhe më herët, sepse ne jemi në fushat parazgjedhore, do të takohen negociatorë, do me të në niveli teknik, por me vetë faktin që në takimin nuk ftohen të parët, do me të në të shteteve të cilat e udhëheqin pjesën politike, është tregues edhe njëherë që e vërteton që ky takim është sa për të blerë kohë, por jo për të arritë në një rezultat konkret, dhe nëse llogaritet gana e BE-s, rezultat konkret, konsiderohet çështja e statutit vani të asociacionit, gjë për të cilën druaj se Zoti Bislimi do të shkon atje, sepse Zoti Kurti sigurisht nuk e ka vullnetin për ta bërë një gjë të tillë. Zonja Ahmeta, të falenderoj shumë që im kuadrua drejt për drejt në emisionin tonë. Faleminderit juve. Biseduam me nën kryetaren e Partisë Demokratike të Kosovës, Mimoza Ahmetaj.